Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Burri vete thotë: "O vlla, më ke kacmuar gruan." Po do t'i them: "Më fale që ç'ke me te, o shok." Po qysh t'i them, jo se ka drejt vllai im se gruaja jote është e bukur? Po. T'i them: "Fal, o vlla. E ka ber, më fal, të kërkoj ndjesë, nuk e dinim, o vlla, që ishte martuar, mirupafshim, o shok, je i. Ore, më fal, o vlla." Po se si thua atje? Ti them unë brazerit, po ke drejt ti, e ka gruan të bukur, ai, hajde ja ngacmojmë të dy tash. Se s'do li që ja ngacmojmë vetëm, hajde i bëjmë bashkë. Ja, ma se more shembull. Janë gjëra që ndonjëherë, o bandit, duhet t'i thosh. Okej, po, se po si thash. Okej, në pak, po mes marrë me të thonë ai farë, po me ta rraf vllajin. Si? Larg koft. Shife mes e morë si shembull ti. Zajm shembull vllai jot e ngacmoj si tha ti. Larg koft. Po. Ai dele ti bje vllait ty, nuk fol me vllajin, dele ti bje. Qa do bosh ti mrapa? Gjë tash, dele dhe ti bje. Tani në qofë se, gjë që të kuptojmë, bandit. Në momentin që reagimi i personit është normal për atë gjën që një vlla ka bërë, o vlla. Se tash ti janë disa gjëra, o bandit. Ma, Nuk i pa përgjigje, o bro, për muhabetin Ore vlla, në momentin që Pa përgjigje për që temë. Atëre, për këtë temë unë do të them, në momentin që personi, e vlla, ka reaguar ashtu si dhe unë do reagoja te motra ime, te nëna ime, te gruaja ime, te familja ime, unë i them bravo të qoftë, vlla, dhe i them burazerit e kruajte, mbaje. Në qoftë se boti reagon më shumë se sa duhet, vlla, për një gjë që e bën për t'u dukur, për e tepron në masën që ai vepron, aty normalisht e them mirë, dale qifsha ropse. O pa njërë. Do më thonë me të ra për qatë punë edhe e le. Jo, gjë një sekond, bandit. Ti mendoje kështu, dikush të ngacmon motrën tënde dhe ti vete i thoja ti bie pra nga të thëm. O vlla, do t'i biesh e ke drejtëre. E të vi vllaja ti të thoj ty pse ire vllai tim, po të ngacmoj motrën, ke drejtë ti fuçe plumin, o vlla. Po pra. Po ke drejtë fuçe. Ore, po pse o si thua ti? Po pse o çaj janë motrat tona, nënat tona për të lozur top lagja? Okej, ai të kthehet, ai të kthehet. Risha, ai më të kthy. O vlla, a di si nuk e di, a di, një sekond, o bandit. A e di ku nuk lihet vllai? Vllai nuk lihet kur i bjen në qafë, o shok. Jo kur i ne, ku jo kur. Gjë pak, gjë pak. Ore bandit. Atë më ta thon drejtën. Atë më ta thon drejtën. Atë më ta thon drejtën. Po. O bish, unë më rëp shqipim mira kush vllai që është në çështë temë, unë nuk ja falë, ja shi krejt rëp. Gjë tash. Ti bandit je djali marrë. A di pse? A di pse? A di pse Allah, se e nxanë ti si temë Allah. O bish, na krejt me shku jena na gacmojmë femna, o bish. Ti hajde thuj më bish, o motra eme, është e gruaja eme, mos ma gacmo më, nëse unë ta gacmoj më, më pa këtë drejt. Po atë, ore, edhe unë atë po them. Gjysh mu ashtu. O bandit, edhe unë të thash, varet nga situata dhe nga mënyra se si reagon personi. A kupton, varet nga situata dhe mënyra se si reagon. Por, nuk mund të dalësh ti dhe të thosh: "O vlla, dil ti në qytet, bëj ça të duash se më ke mua." Ola, ti është i pari qytetit, o shok, nuk i thoj dot, o bandit. Nuk i thoj dot i vllajt ik dil bëj ça të duash se më ke mua, o vlla. Nuk e bën dot, o bandit. A do t'i thosh ti ik dil bëj ça të duash? Bë ça dojnë po vllai emrat. Po kthej një nga vetja ti. Sa dy nga e A profe, e kam të vlla profe një 30 vjeç ai, pa ai nuk ha pyka profe, po ça dojnë bajës. Rëtë po, por, dhe ça bajë. Ta ça me ba unë. Ore, dakord, o vlla, po na njerë do t'i thosh: "O braze, po dale se ke gabim, o shok, se na morën qafë." Do të dik mos më çaj karin, thot. Ça do bosh, o profe? Jo, nuk i, braze, s'ke ç'i bën dot. O, ati, jo, s'ke ç'i bën, ati s'ke ç'i bën, vërtet, ati ti. Nuk ka një njeri që ti s'ke ç'i bën dot, ai është, ati s'ke ç'i bën, jo. Ati rruan lesh vërtet. Se mund na dëgjon një nga burazirët edhe thot: "Hajde", thot, "mos rrikot." Ne kupton? Po jo, bandit, më qafë njeriu nuk i bie kollaj, për mendimin tim, e kupton, kështu që unë e mendoj kështu, o bandit. Nuk i ngacmohet motra kujt. O vëlla, është tjetër gjë kur një vajzë ty të le vetë ta ngacmosh, edhe është tjetër gjë kur ti e ngacmon më shumë se sa duhet o vëlla, dhe ajo i thotë vëllait, o vëlla, më ngacmoi filani. A kupton? Flas për raste që i bjem qafë botit, i bjem qafë vllait, i bjem qafë babait, tek motra, tek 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 vajza, e kupton? Unë o bandit ta them me pastërti. Unë në momentin që të më vijë dikush edhe të më thojë më ke ngacmuar motrën, mua sa nuk më bie pika o vlla. Më mirë, më mirë, më mirë të më kapi me ndonjë cep ai të më fusi një dru të mirë, se sa të vijë të më thojë atë. Se ta teproj unë si person, o vlla, se ngacmojmë të gjithë. Por, po e teprova unë që të bej një vajzë, që të vej t'i thoj të vllait, që filani mua më ngacmon edhe është çmendur, nuk është mirë, atëherë vlla, më mirë ke që do, e kupton atë. Se s'po themi të ngacmojmë kurva rruge apo në ato që u hap bytha, ore. Po themi t'i bjesh në qafë njerëz që ajo shet në dyqan, shet në supermarket apo në minimarket, për rrogën për të mbajtur fëmijën te shtëpia, dhe ti dhe unë vetë e ngacmojmë bëjmë si të bukur për dita. Ajo thotë, po ik o lëm rehat se jam e martuar. Nuk i përgjigjem dot unë vllait, o vlla, nëse i bjem qafë njerëz për ditë ashtu ore. Nuk i përgjigjem dot o shok. Ajo i thotë lëm rehat ose jam punë time, o vlla, po punoj për bukë kalamaj. Deri në pikë vllait do të më përfshijë. E po se i hap bytha vllait të Si motrë e mirë e keq ne pa shu zoti budall që ashtu ja kam mëshirë mbas ti edhe unë. Je të martë e mira të martë e dëgjove ti. Mas ti edhe unë prove. Oh, oh, Po mirë në rregull edhe ashtu bëhet. Kështu e ka veriu, thot njeri e ka mirë bando. Mirë e ka bando, dakord. Ça them unë i shkreti? Ça them, po, një sekond, o bandit, po ju në, ju në veriu si e keni? Me fjalë, në qoftë se dikush u ngacmon, se jam shumë i sigurt që jeni shumë të ashpër, në qoftë se dikush të ngacmon kushërirën apo motrën apo kështu, si e keni vëlla? Bro, bro, sa, sa të janë largu shumë kohë të profe, nuk ka më bash ashtu, po, po profe, me, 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 është gja madhe, profe, të ngacmu dikush në lagje, disha, shumë gja vepër e rëndë. Po pra, prandaj po them o bandit, kështu që Kurse jashtë profe me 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 më thënë më shembull larg, me kon larg, edhe na e njerëzi na profe, mi me të folin mirë me ty, të thojmë profe, mos e bë mos gabim o vëlla. I ke shqetëso. Nuk jena as na bash trapa, jo profe, lesha për më shaka. Ta po, jo, paralajmërojmë profe edhe na, se njerëzi jena bu. S'ke çka i thua ti tjetër dhe vëlla, thotë jam mashkull e ngacmova, çka do i thush? E bandit, po, jam po, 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 çka kemi thënë? Jo një sekond jo. Jam mashkull e ngacmova, po po të jetë jo bandit flasim për raste që në qoftë se ajo është vajzë beqare, kështu s'ka burrë andej këtej. O vlla ja hedh. Dika të veriu din çfarë të bëjnë o bish. Ta vinë ta lënë në derë o bish, me zot, thotë moj tash. Atë keq, të rroftë. Po po pati burra. Po pati burrë, më pa varë. Apo ta lënë me gjithë burrë. Merë të dy. Jena pak budalla, jena profe. Do ta tregoj histori, një shok. Jes na kënaqet gjove. Do ta tregoj një histori, është shok i shokut ky, ngje me vëmendje. Po. Ky tipi ka pasi të dashur. Edhe, po s'ka desh me e marrë o bish. Mhm. Mm Ngje me vëmendje. Ka koha si s'ka desh, s'ka gjë shkak me u nda me i. Po. Kanë shku ata katër vëllezër në bish, shku këtij djalit te shtëpia me armë, i thonë këtij djalit ke për ta marrë me zor. Ai ka thonë ky unë s'e du ore. Nuk e du ore, kot si ta marr me zor, se nuk e nuk, po. nuk kam ta. Jo, ka thonë ke me e marrë ajo, ja, është e emja po. Okej, ma merr. E ka marrë boti, e ka shku ka shku në rrugë prostitut në Evropë. 5-6 vjet, Ka bo lek me to mbrapa u nda prapë si prapë me to. Ajo në jetë vet ky në jetë të tij. Ka lënë ajrit i ka thënë. Ka thënë me më ka thënë me vete ai se s'mi ka thënë dhe dy tjera. Po pas 5 vjetësh këta ishin akoma gjallë apo jo shok? O vlla, ka ndryshu jeta, 5 vjet boti në rrugë e ka çuar. Faleminderit se ma keni dhënë, edhe me mua ka thënë, atje në Europë prostitut vlla, me lek. Por e vërtetë është mund të thënë. Është histori e vërtetë, o, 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 a merr vesh ti. E ka marrë, ka qitë në rrugë, o bish. Ma 7-8 vjeç, ky ka ardhur në Angli, ajo ka ndejt atje, është një burrë tjetër ajo, janë nda fatkeqësisht. Disha edhe është nëta valla. Se di, po. Se du valla, ti ja e let me zor, çka ka me bo ai? I shkreti. Ore, dakord, dakord, ka Ja ke dhënë me zor të bish, ja ke dhënë, ja ke dhënë me zor, ai nuk e do bish, ai po gjithçka me to. Mos ja je. Nuk e di, po ata atëhere i thanë mere se do të vrasim, pastaj mbas 5 vitesh atyre ça i ra baruti në ujë e nuk u ndezi me atyre? O profe, e kanë qitë prej shpia ata. E marr vesh, e marr. Sa vajza ti ke sot o profe single? Gjë sekondë, bandit, që ka vajza shumë edhe që... Vajza janë dëvër, sa dëvërzimi ki pas në Shqipëri të çdo vite e fundit? Sa të duash? Ha? Me fëmijë. Sa të duash ka? Sa gra ti ke në Angli me, me fëmijë se i shohim vërdallë çdo ditë? Si jam single, jam single mommy. Sa të duash ka? Atëherë pra. Sa të duash? E ka janë, e ka janë me origjinë. Po ashtu ka nga gjithë Shqipëria, mm. Nga gjithë Shqipëria. Ka, ka nga, ka nga gjithë Shqipëria për të pasur. Ka kudo, një sekondë, o bandit, ka kudo dhe për mendimin... Ka të e push, so profe. Për mendimin tim, për mendimin tim, ka edhe më së shumti vijnë për arsye sepse... Mirë që, mirë që nda, po janë edhe spihunin homofisër e pëshirë me gjysa. Mirë që janë nda, po të vish të vonë spihune. O, o bandit, gjë, gjë një sekundë, gjë. Më të shumtat, më të shumtat që ndahen në bandit, dhe këto që ndahen, këto çiftet që ndahen, ndahen për arsye sepse u hyn kjo miza për... Mi do ta them edhe histori, më falë profe, për këto gratë e martume shqiptare. Tani kena në ai lokal çdo afër në lagje, po atë tipin si e ka bashkëpunar për ne kena shok. Po jo punëtorët si punojnë te lokali, janë të huj. Është vend i huaj vëlla, janë italianë vëlla, ata janë janë po. grek, janë të huaj. Po. Po ne ne aty pim shumicën e kohë pim kafe, bëjmë edhe muhabete se s'do të më bë. Aty vijnë edhe gratë të martume. Që dëgjojnë. Po. Po. Tani si i kena kap rrëpshimet. Ishin çu dy gra shqiptare. Tani ne folëm edhe muhabete aty o profe. Normal, po të bësh muhabet, atë e kuptoj. Shpia, zona, tjetri, si bëjmë me shokët, tash nuk e dim si filan gruan shqiptare, se nuk si ka himi njof në kokë, valla, si ke pyesur kur nuk janë shqiptare, ti ka një pjellë me fëmijë. Kish ku kish thon aty të banon, kish thon ata djel mos e leni më mrena se bëjnë biznes droge. Edhe për punë pista në lokal të ujin. Bje mu përnon në telefon, thot, qa bone, bari, thot, thot, bo kujdes o shejtan, thot, shqiptarët e ka të spionojnë, thot, o në lokale, o budalla, thot. Ka bën complaint, thot, për ty, thot, e për njerëz tu. Si më them, shqiptarë, shqiptarë, tha re. Thash me vete, o të shifsha rracën. E imagjino, në lokale re. Po mos të, po pa i tipi mos t'i shkon shoku jam. Bjellafi. E marr vesh, e marr. Pak të spiron në shtet. Po. Janë një grup një djelë të ri si vinë këtu, bëjnë muhabete për filan gjë. A kam të të marrin qafë, po kum po habita më shumë se ishte shqiptar, ishte shqiptar ai edhe u mërzita më shumë thash, po pse mor të qifsha kam pa thon, pse i bë këtë gjë? Gjë tani, ato janë të lindura që e bëjnë atë gjë, bandit, dhe ka njerëz që më shumë u intereson puna e tjetrit se sa puna e veta. Edhe është mungesë kapaciteti. E kupton? Gjithsesi, janë gjëra që ndodhin. Edhe ndodhin e kanë vetja, nuk e kanë se je ti, e isha unë duke bërë atë muhabet. Po po profe, sot spiunimi e mod. A di del tjetër thot kam spiunu i ke 4000 veta si thonë bravo, mirë ja bani rrëpshimit. Po ku ke pas ti shans para 20 vjetëve me thonë spiunova? Ja. Ku ke pas ti shans me thonë para 10 vjetëve spiunova? E po tani është bërë edhe si kështu ore, pastaj edhe shteti në moment që këtyre që spiunojnë u jep edhe çik mbështetje, edhe kanë kuptuar njerëzit, edhe ndoshta edhe nga ajo e bëjnë në bandit. E kupton këtë gjë. A prish çdo gjë më profe. Ka shumë që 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 e bëjnë. Ka shumë, shumë që e bëjnë. E kanë në gjak, o bandit, ka edhe që e kanë në gjak. Unë të them edhe një diçka tjetër. Që Jo, korçari se i ke shumë veta ti se del tjetri thot ti e dini shumë mirë për çka ka për çka ka fjalë. O, o, o bandit, më dëgjoj një sekondë. Mirë ja bane thot si e spionove tjetrin. Kot. Dëgjoj një sekondë, o bandit. Në mënyrën se si e kam pasur jetën, me fjalë, ka njerëz që e kanë gjak atë pjesë e spionimit. Oria, mos shpenzo të lutem, shumë faleminderit. Dhe ka edhe shumë, edhe femra edhe meshkuj, që spiunojnë kot o bandit. Shikojnë një gjë dhe e spiunojnë, pa interes. S'kanë interes personal fare. Në atë tavolinë edhe unë po të isha, të njëjtën gjë do kishim bërë. Janë të lindur o vëlla. Janë të lindur, e kupton apo jo, janë të lindur o bandit, janë njerëz të lindur për të berë keq për tjetrin. A e di o bandit që ka shumë që nuk kanë, o vëlla, i kanë bankat zero, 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 e kupton, dhe merren tha ky, tha ai, beri ky, beri ai. Nuk merren si të shtojnë lekët e bankeve vet, o vëlla. Po shikojnë ça bëjnë njerëzit. Janë të sëmurë psiqik ata lloj njerëzish, o shok. Janë të sëmurë psiqik, o vëlla. Kështu që nuk ka ajo për të shoja. Dhe për mendimin tim, aty në Angli me sa pash unë, ka parë një kategori njerëzish, se unë njoha pak njerëz o bandit kur isha aty që për këto rastet që po thua ti dhe për këto situatat që thua ti dhe për këto që ti përmende, është për të ardhur keq sepse kanë përfunduar dhe janë krijuar ca ca çifte aty vetëm nga pjesa se tani bandit me sa është aty, me 2, me 2.1, me 2.2. S'di se s'merrem me këtë punë për mua. Dale tani, një sekond vëlla. Ka qenë me 5.5 aty me 5. Ishin gjërat në rregull o shok. Pa edhe në rregull o profe se. O vëlla, tashti që Edhe sa të ty o profe i ke. O bandit, më dëgjo një sekondë o vëlla, tani që ka rënë gjëja, fillojnë problemet se nuk blihen dot çanta Gucci, nuk blihen dot me Louis Vuittona, nuk blihen me makina, nuk ka me Range-a, s'ka parfume të shtrenjta, edhe njerëzit tashti kanë kanë ikur nga truri o vëlla. Dhe këto sjellin probleme pastaj, çiftet ndahen, njerëzit merren me spiunlliqe, çdo gjë vjen bie për poshtë, shoku nuk është me shoku mirë, o vlla, më para ta merrte shoku makinën o, e mbushte full ajo se kishte lekë, tani ta sjell me llambë të kuqe. Po ça shoku lekë janë thoj ti tani që është ky. Ai s'ka lekë i shkreti. Kurse më para thoje ti e shiko e ka mbushur ky, ai ka qenë ene. Ta sillte full ajo se kishte atëherë ore. Tani ai ta sjell me llambë. Me pak fjalë, këtu kanë vajtur gjërat, o vëlla, sepse ka rënë ekonomia, nuk është me, nuk bëhet me leku siç bëhesh më përpara aq kollaj. Tani nuk fut dot 1000 pound në bankë, o vëlla. Më para i fusje na 5 e na 10 e na 20. Ti s'fut dot 1000 pound tash, jo shok. Nuk të lë të bësh transfer 2000 pound, 3000 pound, o bandit, thotë e rrezikshme kjo transfer, do ta verifikojmë, fut çik fytyrën. Më para ka qenë leku sheshit, o vlla, tashti ka mbledhur, ka bërë Shqipëri, ore. Kush duhet më shumë se 1000 euro, duhet vetë ta thyej në bankë e ta regjistroj nga i erdhën lekët. E çoti tashti, na 500.000, na 200.000 Shqipëri, se vjen ti merr. Dërgoj tani 10.000 bashkë në Shqipëri me MoneyGram me kështu. I kanë mbledhur, vlla dhe këto sjellin probleme. Ore, marrëdhënia është grua e burrë, ore. Marrëdhënia është shoqëri shok me shok. Po s'i plotësojnë dot ato që plotësojshin para, o vëlla. Edhe smirë për njëri tjetrin, po smirë e xhelozi për njëri tjetrin kemi nëse ne themi të kem unë mos ketë filani. Unë ka profe, ka pas gjithmonë. Veç të kena shnetin. Ajo është bërë fjalër, ajo... Shëndeti është kryesori, se pa shëndet nuk ka rregulla, po. Leku i ka prish gjithë, leku është leku të gjithë. Ore bandit, a e di ti që edhe këtu, në, në, jo këtu ku jam unë, po në çdo shtet.